Nga bombardimet e forcave qeveritare në Damask të Siris më rëdvesh se ka në rënë viktimat e para të arnautve banor vendas me origin nga Kosova. Burimet a aferta me arnautët e Siris që përqëndrojnë në dy lagjë në Damask, në Jug dhe në veri, bën me se të enten me rastin e operacionit disa ditështë të pastrimit të qytetit prej terrorizve, ushtria siriane bombardoj dhe shkatroj shumë shtëpi në piesën jugore të Damaskut, ku gjendet lagje e Arnaudve, me këtë rast u shënuan në vrare të plagosur, në mesin e tyre edhe Munir Arnauti me origin nga Podujeva e Belul Arnauti me origin nga Kalishani. Numri sakti viktimave mund të dijet vetëm pas të reqes o shtri Sirjane prej kësaj pjeset Damaskut, Nërko situata vazhdon të jetë ndërë në qytetin e dytë më të madhë në Alepo, i cilin do dhe të rethuar nga forcat e Bashar al-Asad. Madje zyrtar të lartë ndërkomtar kanë shpreur shqetsimin për një masakër të mundshme në Alepo.